Mirëmëngjesit nderuar të rikthues të drita televizionit jemi së bashku në emisionin What Happened Today. Çfarë ka ndodhur sot? Data sot shënon 2 janar dhe ne kemi përgatitur disa informacione në lidhje me ngjarjet më të rëndësishme që kanë ndodhur në këtë datë. Ku ju ftoj që të ndiqni. 2 janari është dita e dytë e vitit sipas kalendarit gregorian. Kështu që deri në fund të vitit mbeten 363 ditë. Ngjarjet 1777. Lufta revolucionare amerikane, forcat amerikane nën komandën e George Washington zbrapsën një sulm britanik në betejën e Assunpik Grek afër Trenton, New Jersey. 1791. Masakra e Big Bottom në vendin e Ohio's, Amerikën e Veriut, duke shënuar fillimin e luftës indiano-veri perëndimore. 1818. Institucioni britanik i inxhinierëve civil është themeluar nga një grup prej 6 inxhinierësh. Thomas Telford më vonë do të bëhet presidenti i parë i saj. 1900. Burrshteti dhe diplomati amerikan John Hay shpall politikën e dyerve të hapur për të promovuar tregtinë me Kinën. 1900. Hapet kanali i Chicagos. 1920. Bastisja e dytë e Palmerit, e urdhëruar nga Departamenti i Drejtësisë së SBA-s, rezulton në 6000 komunistë dhe anarkistë të dyshuar të arrestuar dhe mbajtur pa gjyq. 1921. Premiera botërore e shfaqjes fantastiko-shkencore nga shkrimtari çek Karel Čapek në teatrin në Hardek Kralov. 1941. Lufta e dytë botërore. Cardiff Blitz dëmton rënd katedralen në Cardiff, Wales. 1942. Byroja Federale e Hetimit, FBI, merr dënimin e 33 antarëve të një rrjeti spion gjerman të kryesuar nga Fritz Hubert de Quesne, në rastin më të madh të spionazhit në historinë e Shteteve të Bashkuara, i njohur gjithashtu si Unaza e spionëve de Quesne. 1942. Lufta e dytë botërore. Manila kapet nga forcat japoneze, duke u mundësuar atyre të kontrollojnë Filipinet. 1949. Luis Munoz Marin inaugurohet si guvernatori i parë i zgjedhur në mënyrë demokratike i Puerto Ricos. 1955. Pas vrasjes së presidentit panames José Antonio Ramón Cantera, zëvendësi i tij José Ramón Guisado merr pushtetin, por rrëzohet shpejt pasi zbulohet përfshirja e tij në vdekjen e Cantera. 1959. Luna 1, anija e parë kozmike që arriti në afërsi të Hënës dhe që rrotulloi diellin, lëshohet nga Bashkimi Sovjetik. 1963. Lufta e Vietnamit. Vietkongu fiton fitoren e parë të madhe në betejën e Abak. Lindje. 1905. Lindi Michael Tippett, kompozitor dhe dirigent anglez. 1909. Lindi Barry Goldwater, politikan, biznesmen dhe autor amerikan. 1909. Lindi Ricardo Cassin, alpinist dhe autor italian. 1913. Lindi Anna Lee, aktore angleze amerikane. 1913. Lindi Juanita Jackson Mitchell, avokate dhe aktiviste amerikane. 1917. Lindi Vera Zorina, aktore dhe kërcimtare gjermano-norvegjeze. 1918. Lindi Willy Graf, mjek dhe aktivist gjerman. 1919. Lindi Ernest Bender, indolog amerikan. 1919. Lindi Beatrice Hicks, inxhiniere amerikane. 1920. Lindi Isaac Asimov, shkrimtar dhe profesor amerikan i biokimisë. 1921. Lindi Glenn Harmon, lojtar kanadez hokej mbi akull. 1926. Lindi Gino Marchetti, futbollist amerikan. 1928. Lindi Dan Roskovski, politikan amerikan. 1929.
lindi Tellervo Korvisto, politikan finlandez, ish zonja pare Finlandës. 1931, lindi Toshiki Kaifu, avokat politikan japonez, kryeministri 76 i Japonisë. 1934, lindi John Hallward, futbolist angles, portier. 1936, lindi Roger Miller, këngëtar, kantautor, muzikant dhe aktor amerikan. 1938, lindi David Bailey, fotograf dhe piktor angles. 1938, lindi Lynn Conway, shkencëtare kompjuterike dhe inxhiniere elektrike amerikane. 1938, lindi Robert Smithton, skulptor dhe fotograf amerikan. Ndërkohë kemi veçuar për ju historinë e kantautorit më të njohur amerikan Roger Dean. Roger Dean Miller Senior ishte një kantautor amerikan i njohur gjërësish për këngët e tij të reja të ndikuara nga Honky Tonky dhe hitet e tij në krye të vendit për pop, King of the Road, Dance Me dhe Angry Swings, të gjitha nga mesi i viteve 1960, të epokës së tingullit të Nashville. Pasi u rrit në Oklahoma dhe shërbeu në ushtrinë e Shteteve të Bashkuara, Miller filloi karrierën e tij muzikore si kompozitor në fund të viteve 1950, duke shkruar hite të reja si Billy Bayou dhe Home për Jim Rivers dhe Invitation to the Blues. Më vonë ai filloi një karrierë regjistrimi dhe arriti kulmin e famës së tij në mesin e viteve 1960, duke vazhduar të regjistrojë dhe turnen në vitet 1990, duke shënuar hitin e tij të fundit në Top 20 Country Old Friends me Price the Wheel Nelson në 1982. Ai gjithashtu shkroi dhe performoi disa nga këngët për filmin animuar të Disney-t të vitit 1973, Robin Hood. Më vonë gjatë jetës së tij, ai shkroi muzikën dhe tekstin për vitin 1985, fituesi i çmimit Tony Muzikor në Broadway Big River, në të cilin ai shkroi. Miller vdiq nga kanceri mushkërive në 1992 dhe u fut në sallën e farmacisë së muzikës country 3 vjet më vonë. Këngët e tij vazhduan të regjistroheshin nga këngëtarë të tjerë, me kopertinat si Tell Tales nga Alan Jackson dhe Husbands and Wives nga Brooks and Dunn. Të dy arritën vendin e parë në top listat e vendit në 1990. Muzeu Roger Miller, tani i mbyllur në qytetin e tij të lindjes, Erik, Oklahoma, ishte një haraç për Millerin. Tani do të kalojmë në rubrikën edhe shëndete. Sot kam përzgjedhur për të folur e vlerave ushqyese të brokolit. Brokoli përmban shumë vlera ushqyese, ruan dhe mirëmban shëndetin e lëkurës, promovon rigjenerimin dhe riparimin e lëkurës, lufton plakën, mbron maksimalisht lëkurën nga djedhi, përmirëson sistemin imunitar. Brokoli është shumë i rëndësishëm për shëndetin e lëkurës tuaj, nisur nga përmbajtja e lartë e fibrave dietike, vitaminave, mineraleve dhe antioksidantëve. Brokoli është i pasur në antioksidues të tillë si vitamina C dhe E. Vitamina C stimulon prodhimin e kolagjenit, duke mbajtur lëkurën tuaj të shëndetshme, ndërsa vitamina A mbron membranat qelizore të lëkurës suaj dhe parandalon dëmtimet nga rrezet ultraviolet. Brokoli përmban një substancë të quajtur glukorafanin, e cila ndikon direkt për një lëkurë të shëndetshme dhe për riparimin e dëmtimit të lëkurës. Kështu që konsumimi i brokolit rinovon lëkurën tuaj më shpejt dhe i jep asaj shkëlqimin e këndshëm natyral. Vitamina C ka veti antioksiduese, e cila lufton radikalet e lira, duke penguar kështu shkaktimin e dëmit të lëkurës. Brokoli përmban dhe beta-karoten, vitamin E, vitamin C, A dhe K, acide yndyrore omega-3 dhe aminoacide,
mineralet të tida si selen, bakër, zinc dhe fosfor, të cilët janë të pranishëm tek perimet jeshile. Nxit rritjen e flokëve, jep shkëlqim flokut, lufton humbjen e flokut, forcon rënjen e flokut. Një flok i shëndetshëm ka nevojë që rënja e tij të furnizohet me ushqyes të caktuar jetike, si vitamina A, C, E, B5, B12, si dhe për hekur, niacin, zinc, sulfur, silic dhe gjelnanjon. Për ndalon sëmundjet e kancerit, studimet kanë vërtetuar se brokoli mund të parandalojë sëmundjen e kancerit. Brokoli kujdeset për shëndetin e zemrës, pasi përmban fibra, acide yndyrore dhe vitamina, të cilat rregullojnë presionin e gjakut në trup dhe ulin kolesterolin e dëmshëm. Brokoli mund të mbrojë enët e gjakut nga dëmtimet dhe rregullon presionin e gjakut, duke parandaluar infarktin dhe atakun e zemrës. Kujdeset për shëndetin e sistemit nervor. Kaliumi është thelbësor për ruajtjen e një sistemi të shëndosh nervor. Ai ka një përmbajtje të lartë të kaliumit, i cili na siguron një shëndet të mirë të sistemit nervor dhe ndihmon gjithashtu në funksionimin e duhur të trurit. Parandalon anemin. Anemia është shkaktuar nga mungesa e hekurit, është një nga shkaqet e zakonshme të humbjes së flokëve. Brokoli përmban hekur dhe acid folik, që ndihmon në parandalimin e anemis. Kontribon për një shikim normal. Brokoli përmban vitamin A, e cila ndihmon retinën të absorboj dritën dhe të siguroj shikimin e duhur. Brokoli gjithashtu ka veti parandaluese të kancerit. Këto veti pengojnë krijimin e katarakatit, i cili është një problem shëndetësor. Regulon presionin e gjakut. Brokoli është i pasur me fibra, magnez, kalcium, kalium dhe acide yndyrore, omega 3, të cilët zvoglojnë nivelin e kolesterolit në gjak. Përveç kësaj, brokoli ndihmon për qarkullimin e duhur të gjakut dhe ul presionin e gjakut. Kontribon për kockat të shëndetshme, si dhe është një burim i mirë i kalciumit. Ai siguron kalciumin nevojshëm njeriut më shumë se sa produktet e tjera. Ai gjithashtu ndihmon në parandalimin e osteoporozës, e cila është shumë e zakonshme tek femrat gjatë shtatzanisë ose pas shtatzanisë për shkak të mungesës së kalciumit. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin shqiptar. Territori shqiptar për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjedhime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 3 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë 16 gradë Celsius. Era do të frymë një shpejtësi mesatare, 1 deri në 8 metër për sekond në drejtimin veri perëndimor, çka do të bëjë që të krijohen dallgëzime deri në 4 ball, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si vijojnë: Shkodër 8 deri 14 gradë Celsius, Kukës 4 deri 10 gradë Celsius, Peshkopi 8 deri 13 gradë Celsius, Tiranë 8 deri 15 gradë Celsius, Durrës 11 deri 15 gradë Celsius, Kavaj 11 deri 15 gradë Celsius, Elbasan 8 deri 15 gradë Celsius, Berat 8 deri 14 gradë Celsius, Korçë 3 deri 10 gradë Celsius, Vlorë 11 deri 16 gradë Celsius, Gjirokastër 6 deri 13 gradë Celsius, Sarandë 8 deri 13 gradë Celsius. Tani ju ftoj të ndiqni parashikimin e motit në territorin e Kosovës. Territori i Kosovës për ditën e hënë parashikohet të përshkohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjedhime dhe vranësira kalimtare. Sipas parashikimeve, temperatura minimale do të jetë 0 gradë Celsius, ndërsa temperatura maksimale parashikohet të jetë
13 gradë Celsius. Era do të fryjë në drejtimin juglindor me një shpejtësim mesatare 1-4 metër për sekond, ndërsa temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Kosovës do t'jenë si vijojnë. Mitrovicë 5-11 gradë Celsius, Podujevë 0-10 gradë Celsius, Skënderaj 0-11 gradë Celsius, Pej 9-13 gradë Celsius, Prishtinë 4-12 gradë Celsius, Gjakovë 2-12 gradë Celsius, Malishevë 6-12 gradë Celsius, Gjilan 0-11 gradë Celsius, Ferizaj 3-12 gradë Celsius, Kaçanik 3-13 gradë Celsius, Prizren 7-13 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues të Drita Televizion, kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision. Ndërkohë, nëse dëshironi që ta shikoni Drita Televizion në rrjetet sociale, mjafton të klikoni RTV Drita, Drita TV Kavaj dhe Drita Televizion. Ndërsa nëse dëshironi që ta shikoni live, mjafton të klikoni në web drita.tv. Kjo ishte gjithçka e përgatitur në këtë emision, ndërkohë ju ftoj të ndiqni programacionin në vim të Drita Televizion.